Një sezon turistik të suksesshëm e cilëson atë që polon pas, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albani Steri. Peshën kryesore dhe këtë vit, sipas tij, e mbajtën shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Ndërsa risi, ishin turistët e ardhur nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina. Sezoni nuk ka mbaruar ende, se ne presim që edhe në muajin shtator të ketë një prurje që të paktën të ndihmojë, apo do jetë ajo që do ndaj kahun e sezonit shumë të suksesshëm ai sezon suksesshëm. Megjithatë, edhe me këto numra që kemi sot, ky vit ka qenë sezon i suksesshëm. Priteshe më keq, me thënë drejtën, duke marrë shkasë edhe nga eksperienca vitit kaluar, por ky vit ka qenë një vit jashtëzakonisht shumë i mirë, nuk po themi që ka arritur në parametrat e vitit 2019, por jemi aty afër. Jemi aty afër, edhe kjo është një lajm i mirë për qytetin, për qarkun e Durrësit, por edhe për gjithë Shqipërinë, për suksesin e këtij sezoni turistik. Ka pasur një prurje nga si gjithmonë, domethënë peshën kryesore kanë mbajtur bashkëdhjetarët tanë nga Kosova dhe nga Republika e Maqedonisë së Veriut, të cilët kanë pasur një rritje krahasim me vitet e tjera, ka pasur një rekord, por për te tyre ka pasur prurje sidomos nga vendet e lindjes, Poloni, Çeki, Ukraina ka pasur. Ndoshta jo në ato për masa siç ka qenë vitin 2019, por jemi shumë afër. Risi këtë vit kanë qenë turistët nga Serbia dhe nga Bosnia-Hercegovina, të cilët po zbulojnë Shqipërinë si një destinacion të ri dhe mendojmë që në vitet e ardhshme Shqipëria do jetë destinacioni kryesor apo surpriza, po themi, e sezonit turistik në vendet e Ballkanit. Duke u ndalur te problematikat, Isteri veçon krizën e menaxhimit të mbetjeve që ndikoi jo pak te pushuesit që kishin zgjedhur Durrësin. Po kështu, fiskalizimi, kontrollet pa kriter dhe trafiku shoqëruan edhe këtë sezon veror. Ka qenë problematik edhe procesi i fiskalizimit në mes sezonit turistik që ka krijuar pak probleme dhe pak paqartësi në veprimtarinë e përditshme të bizneseve. Kontrollet pa kriter, si gjithmonë, pavarësisht se këtë vit kemi bërë takime qoftë me drejtorinë përgjithshme të tatimeve, qoftë me institucione tjera dhe kemi thënë që duhet bërë kontrollet duhet bërë me analizë risku, jo fillojnë subjektet nga i pari ke i fundit dhe gjithë kontrollohen pa ndalim. Kjo mund të menaxhojë më mirë. Dhe si që a thash, ndoshta një transporti i publik, i turistëve, me qëllim që të kemë mundësit turistët lëvizin më njërë të lirshme dhe uvure trafik në lëvizin e tyre dhe kjo përbën problem. Për këto gjëra, ne mendojmë që du të fillojmë mendojmë që tani në bashkëpunim me institucionet që në mënyrë të tillë që të kemë mundësit atë marim ato masa që sezoni i ardhshëm turistik të jetë akoma dhe më i suksesshëm dhe të vazhdojnë në këtë rrugë, po themi, suksesit cilin e ka nisur. Megjithatë, ka pasur dhe problematika për hir të vërtetës, dhe ne gjykojmë që duhen marr masa në mënyrë drastike që përpara, me qëllim që të parandalojmë ato problemet që u vënë re gjatë sezonit veror. Siç patëm probleme për shembull me menaxhimin e mbetjeve, të cilat në disa raste krijuan probleme për vetë krizën që ato shkaktojnë dhe kjo nuk është lajmi i mirë për turizmin. Për kreun e dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, turizmi në qytet nuk duhet të jetë i kufizuar, por gjithvjetor, pasi Durrësi nuk është vetëm bregdetar, por edhe antik. Ndaj duhet që nga institucionet ky proces të fillojë më njëherë me qëllim që të vihet në zbatim sa më parë. Institucionet, qoftë institucionet vendore, qoftë institucionet qendrore, duhet mendojnë që të diversifikojnë shërbimet me qëllim që të kemi një turizëm gjithvjetor dhe të zgjatet sezoni turistik. Me qëllim që të kemi mund ato turistë mos të vinë vetëm për të bërë plazh, po të vinë të vizitojnë edhe institucionet, sitet arkeologjike, të kenë mundësi edhe të shpenzojnë para në qytet gjatë ditës dhe të kenë mundësi të vinë gjatë gjithë periudhës, gjatë gjithë vitit.